Për çir pezam se më shtinë monol këtu. Për çir pezam bon e hurma kojtë në unën. Më shtinë monol me disulla, bësh si kitin kit. Çir pezam ne tum çir po vjen noti. Ku mos më marr di noti zemër që unë cita me pi kafe. Unë shkretë të më nuk gjithmonë me cit me pi kafe. A ne mos më thosh shkur që tua që nuk pi qetë grune vet me pi kafe. Me gjithë aty me ftyrë gjithmonë të apet se apet muë. Bon bon zemër, bon zemër, bon e hua, nuk pi qa me të bon e tyje. Të më këshyrë zina, të më bon me duar të anej, të më nuk që unë shkreti, të më nuk me s'me thot ju shkur që s'me bo kur gjoj, që s'me del kur gjoj. Nuk pi qetë grune vet anej, knej, unë e vërshmir, unë shkreti, gjithë të muet hund, shtë. Ja, për që që mboni u e këtë zina të më këqyrë muë, të thonë, qëraj, të më nuk zina që në gjithë përpurë dhe në kërë. E pëse zemër? Qysh pëse, pëse ti të i mojtë hund, kështë. Të rrugë, e me në zina që në përpurë dhe ti rrugë hund. Që?